Qendra historike e Barcelonës është ndryshe nga ç'ishte dikur. Pa turistët në porrug, banorët e Barcelonës mund të ecin me bicikleta në qendrën e qytetit, diçka që nuk mund ta bëni në vitin 2019 kur vëshuan 12 milion turistë. Por pavarësisht hapësirës shtesë, shumë banor nuk janë të kënaqur. Më pëlqente më shumë kur kishte turist, sepse tani ka varë fri. Dyqanet ku shkonin shumë vizitor janë të mbyllura. Nëse më duhet të zgjedh mes dy gjërave të ndryshme, marr atë që është më e domosdoshme tani. E në të njëjtën kohë po mundohem të shijoj Barcelonën. Të tjerët meditojnë në vendet historike, si ky grup që u takua në internet gjatë izolimit dhe tani bën yoga në natyrë. Por në vendet kryesisht turistike të Barcelonës, siç është La Rambla, atmosfera është e zymt, hotelet dhe dyqanet janë të mbyllura. Në pjesën e vjetër të Barcelonës, shumica e banorve punojnë drejt për së drejti ose indirekt në turizëm dhe aty nuk ka shumë lëvizje. Spanja ishte vendi i dytë më i vizituar në botë pas Francës dhe përpara Shteteve të Bashkuara. Turizmi përbën 12% të prodhimit brendshëm bruto të vendit. Ka pak shpresa se propozimi i Komisionit Evropian për pasaportat e Covidit mund të shpëtoj industrinë e turizmit këtë verë, u dhe se spanjollë janë të shqetsuar. Nuk më pëlqen termi pasaport, pasi jemi në zonën Schengen dhe mendoj se lëvizja mes vendeve të bashkimit Evropian bëhet në bazë të këtij parimi. Duam që lëvizja e njerëzve të lehtësohet sa më shpejt jetë e mundur. Për disa sektorë, siç është ai turizmit, kjo është thelpsore. Shtetasit britanik përbëjnë një pjesë të madhe të turistëve të Spanjës, por me Britaninë tani jashtë BE-s dhe pikpyetjet nëse BE-ja do ta pranojë pasaportën britanike për Covidin, pasiguria në Spanjë vetëm sa rritet.